Në fakt, ne kemi, më zgaboj që nga fillimi këtij viti, pra një janar, të paktën te studioja jote. Më thënë drejtën është vendi që është përmendur më shumë kjo temë. Dhe që vazhdimisht kemi folur rreth të njëjtës linjë të narkotrafikut, të njëjtës mënyrë që është përdorur dhe po thonë të njëjtëve operator. Dhe gjëja që kemi këmbgulur që nga janari, pra kur u kap një sasi e cila dyshoi në 1 tonë e 980 kg, pra ishte sasia që kishte kaluar, dhe ne kapëm vetëm një sasi për 119 kg. Ajo e famshmja që u deklarua grabitur në fillim në Romanat, kamioni me banane. Që nga i moment deri sot, të gjitha rastet e tira në Shqipëri, ku është kapur, është gjetur kokainë, qoftë dhe në pjesën e jashtme të kontejnerit, keni parasysh që bananet vijnë nga, me që kam dhe të freskët eksperiencën, sepse shkova në portin e Guajakilit, dhe Guajakili nuk ka një port, por kishte 4 porte, dhe nga 4 porte, 3 nuk kishin skaner fare, nuk ekziston të skaneri. Port ju kishte... bëni fjallë tani për në botën arabe? Jo, flasë në Amerikë Latine, në Amerikë Latine, kur ishit para imur. Dhe vajtë pash, takova drejtoreshën e porteve atje, dhe ishte vetëm një port, i cili ishte me koncesionar dhe kishe marrë një kompani holandeze, sepse porti Rotterdamit është porti tjetër kryesor në Europë përveç Anversës, ku zbarkojnë sasit e mëdhat kokainës. Dhe holandezët kishin vendosur që një port ta merrnin vetë dhe kishin vendosur skaner për dërgesat që shkonin në Rotterdam. Por nga rkesat e tjera që lëvisin gjithë botën, nuk ishte skaner, nuk ekzistonte skaneri, fare. Pra atje ishte problem për ta kaluar. Problemi ishte si do ta merrje. Dhe në Europë problemi është që ta marrësh pa hyrë në skaner, sepse kontejnerët nuk zbresin direkt nga anija dhe kalojnë skaner. Kontejnerët qëndrojnë në radhë deri sa të virava, sepse janë kontejnerë frigoriferik dhe ato kanë një grafik kur merren, nuk merren një herësh. Ato bananet, pasi merren aty, kanë nevojë të piqen, sa të vinë të papjekura. Dhe asnjë kompani nuk i merr të gjithë kontejnerët një herësh, por i merr mbas një grafiku ditor, në mënyrë që merr një, dy ose tre kontejner, i përpunon, i nxjerrin në treg, i shet, pastaj shkon e merr tjetrin, sepse nuk i përpunon dot të gjithë. Ngarkesa e fundit që ka ardhur kompanisë Ziko Sha apo Banakingu që njihet më tepër, e njëta kompani. Po flisni për sot? Po për sot, i kanë ardhur 84 kontejner. Ajo sot është importuesi më i madh i 84 kontejner ku kanë ardhur. Po, i drog, më fali, i banane. I banane. dhe ajo që bën përshtypje në rastin e sotëm, pra, është e njëjta linjë. Pra, në qofse tek Alba Exotiku, pronari i cilës u shpallën kërkim, u arrestua dhe vllai vetë ku diun tjerët, i gjendeshin në pjesën frigoriferike, në pjesën e jashtme, ku mund ta fusin në port. Atje dhe janë sasi vogla. Kur është brenda kontejnerit, pra është brenda narkën e bananëve, do thotë që është nisur që aty është e koordinuar çdo gjë. Në pjesën e jashtme, ata e fusin atje nga jashtë në port, gjatë kohës që kontejneri është mbushur deri në port, dhe e marrin po në port në pjesën e jashtme, hap kapakët e kaloriferit atje dhe ti i merr ato. Tani çka ka ndodhur? Rasti i sotëm është rasti identik që po të hapësh ti emisionin, pse nuk e pasu kohë, po ishte edhe javës tjetër ke. Ja, hape dhe gjeja të janarit dhe kanë bërë dhe shpjegimin dhe sa arka janë, sa shpesh arka, sa merr një kontejner, gjitha me. Po do ta kemi një emision. Çka ka ndodhur sot? Në rastin e 29 dhjetorit vitit kaluar, u gjetën 119 kg banane, të futura në arka drogë, në kokainë, pra 119 kg kokainë, të futura në arka, të cilat e kanë peshën standarde 19 kg. Pesha bananës. Dhe 2 kg është kartoni, është 21. Kaq peshon një ark, një kuti në ato që duket në kamerë. Dhe çdo ark banane nga ato që u kapën, kishin 17 kg kokainë, kishin vetëm 2 kg banane përsipër. Dhe ishin të futura me rreshta. Në fakt ne kapëm vetëm 119 kg që trafikantët nuk e morën dot në Durrës, se 1 tonë e 800 kg e morën ata. Kjo u ngeli pa marr dhe u kujtuan ta merrnin rrugës. Sot tani, pse përkojnë këto raste dhe me rastin e Korrikut që ne kemi përmendur po këtu, ku u arrestuan një pjesë e personelit të sigurisë portit, ku u tha që u zhduken 60 arka me banane, se bananes kjer. Po hyri 1 tonë kokainë aty, 1 tonë e 20 kg. Ka qenë rasti i mos gaboj 17 Korrikut. Tani në të gjitha këto raste ku kompania e cila ka bërë importin është e njëjta, është gjetur e njëjta formë. Pra është gjetur brenda në ngarkesë, jo në paretë, edhe kjo është sotmja. Pra në dhjetorin e vitit kaluar, në Korrik. Te kjo e sotmja,
janë kapur dy arka, te këto dy arka me banane janë gjetur, policia thot që janë kapur në fillim tha 30, pasaj 31 dhe tani në fund 33.5. Është standarde. Standardi 17 kg ka njëra, 17 ka tjetra, ka nga dy sipër. Edhe kokrat e bananave. Tani, çfarë ka ndodhur në rastin e sotëm? Policia deri tani pretendon që skaneri e ka nxjerrë të pastër kontejnerin. Pra që nuk ka skaneri ynë. Ynë. Që nuk ka ti këtë keni fikur thua, po nuk shes skaneri. Një minutë. E ka nxjerrë të pastër dhe thotë që kontejneri ka qenë nuk ka patur element që mund të dyshoj për ngarkes kokaine. Çfarë ka ndodhur? Nxorë dhe pamje policia, nxorë atë qenin që shefat i mbrapa ti, edhe thotë qenia e kapi e zbuloi, sepse këta, edhe pse doli e pastër ajo nga kontejneri, e hapën kontejnerin dhe futun qenin dhe qeni gjeti se cilat arka, sepse çdo kontejner ka 1040 arka. Pra nuk është se vetëm ta shkarkosh kontejnerin. Pandemi qenit thoj. Tani, pra sasi është kaq. Diçka. Fakti që kjo u gjet me këmbngulje, pra, duke edhe pse skandri kanë nxjerrë pasë, dëshmon që kemi të bëjmë me një informacion që vjen nga i cili na është servuar nga Alat. Dyshimet janë që një sasi shumë e madhe për 6 tonësh është e të njëjtës linjë, pra e të njëjtës rrugë kokainës, është kapur në ishullin e Maltës. A ka lidhje kjo me këtë që u kap në Durrës? A do vinte ajo këtu? A është e njëjta organizatë kriminale e cila po lëvizte sasinë në disa drejtime për në Europë? Ne ende nuk e dimë, kjo është pjesë hetimit. Është fakt që ania që ka ardhur sot, ose kontejneri që është hapur sot në Durrës, është nisur në 20 shtator nga porti i Ekuadorit, port Bolivar, në Paqësor. Në datën 30 shtator ka kaluar kanalin e Panamas, për të hyrë në oqeanin Atlantik. Në datën 21 tetor është rruga ku aq i duhet, ka qëndruar në Gioia Tauro, në Itali. Po kjo gjitha, gjitha kjo që ka ardhur, po flas për këtë që ka ardhur këtu. Edhe ajo mund të ketë bërë njëtën rrugë, nuk e di me saktësi atë. Pra, po këto janë porte tranziti, nuk janë porte që kalon në skaner. Dhe në datën 28 tetor, pra 5 ditë përpara, ania ka ardhur në portin e Durrësit. Tani, kur shkarkohen kontejnerët, thashë njëherë ato kanë një grafik që kompania vjen i merr. Fakti që aty është këmbngulur, që te ky kontejner është kontrolluar dhe me qenë mbrapa, edhe pse skaneri, siç pretendohet, sepse unë ende nuk jam lidhur dot me përfaqësuesit e skanerit, skaneri ka një kompani private. Dhe se kam parë edhe herë tjera, kam parë një përplasje midis kompanisë që kontrollon që ka në administrim skanerin, edhe autoritetet tonë shtetërore, sepse donte ja lëm fajin njëri tjetrit, kush e ka fajin. Dhe në rastin konkret, sasia që është kapur sot, itinerari që ka përshkuar ania, ose kontejneri, mënyra se si është përdorur ajo, dëshmon që kemi të bëjmë me të njëjtën linjë, tani gjatë këtyre 10 muajve, pra nga janari deri sot. Kanë kaluar 1 tonë e 981 kg ka qenë ajo e fillim vitit. 1 tonë e 20 kg ishte ajo e korrikut që ne nxorëm vetëm që na mungonin 60 arka, se nuk kapëm dot gjë fare. Fut dhe sasin që është kapur sot, po heqja të sasit që u kapur në ajo nia që erdhi me qymërguri nga Kolumbia. Dhe, ba, vetëm sasi të kapura, pra deri në këtë moment, ne kemi gati 3 tonë. 3 tonë. 3 tonë kokain. Pra 3 tonë në një port si porti Durrës. Dhe njëta kompani? Sigurisht është njëta kompani. Tani, 3 tonë është një sasi e frikshme. Për një vend si Shqipëria, se vend, ne jemi vend tranziti, ne nuk kemi vend, nuk ka treg Shqipëria për 3 tonë kokain. 3 tonë kokainë me çmimin e shumicës në treg, 27 apo 28.000 euro kilogramin, në Ekuador e merre për 1.000 kilogram, për 1.000 dollar kilogramin, ose mund ta merre edhe gjysëm për gjysëm çmimin, pra ta merrni falas pjesën tënde, por të shisni edhe pjesën që ti jepte ka të ndaluar busit aty. Tani, në një shofer se për fat keq kjo është historia më tragjike, por sot prokurorët e Spakut në fund kanë vendosur të shkojnë vetë, sepse rastin e 1 tonë e 900 kg-ve nuk e ka Spaku sot e kësaj dite. Nuk e ka të Spaku. Ja kanë lënë prokurorisë Durrësit. Nuk e di pse ja kanë lënë, punë e tyre. Sot prokurorët e Spakut kanë shkuar aty, por besoj që prandaj kanë shkuar sepse do të jetë një informacion një operacion bashkëpunim me partnerët. Fakti që policia ka qenë aty me kamera, me qend, me përgatitur, do të thotë që sigurisht e ka ditur, sepse ndryshe nuk ka shanse në herë tjetër të vëmë me të jemi kaq të përgatitur. Janë shoqëruar deri tani 8 persona, punonjësit e kompanisë kanë shkuar për ta marrë dhe ke parasysh ata janë njerëz që
po ta din që aty ka kokain, nuk besoj që ta e marrin përsi për ta bëjnë transportin. Po ta e punëtor, i thonë, shkon merë kontejnerin, shkon për ta marrë aji dhe ta sjeli. Ata nuk e din se që ka brënda, jo? Dhe prandaj hetimi deri tani nuk shkojnë më tej, po ngjelin. Pa partnerin dhe qenin thuaj, pa partnerët që tani qeni nuk flet. Qeni e bëri punën vet. Ma dim se më më kujtuam nga ky qeni, në ka qenë një kohë që një qen Durrës ishte qen shumë i mirë fa kur ne e kishim shkollën e qenve në atë kohë. Kapi brenda 2 muajsh kapi 4 ngarkesa, sigurisht që atë ishin ngarkesa të vogla, kokainë. Ka qenë qenin thuaj? Jo, qeni çai bën. Mbas muajin tjetër na erdhi lajmi, nuk e dia mbam antenën tonë, se kemi publikuar në media atyre, që qeni u hof nga kati 3 thurse se kishte marrë mbi dozë kokainë. Pra në qenin thua. Po, qeni vrau veten thon. Domthon? Tani unë në rastin medias duhet liqni të qenin tjetër. Tani pa monitoruar. Në rastin konkret, unë uroj që të mos ia lënë përgjegjësinë qenit që ka gjetur. Te kanë gjetur ca qen ndërkombëtar të tjerë. Ai qeni jon. Ai shiko çik. Ai qeni jon i shkëndij ishi i çuditur aty se por do të them diçka tjetër ta mbyll. Mbyll. E ta kam thënë Kjo pamje, ta kam thënë, kjo pamje që zonë mendimin tim tregon se ka gjetur qenin. Sigurisht. Ta e kam thënë dhe emisionin e kaluar që ishin këtu për punën e bananave. Një misër i pjekur në Bregdet këtë vit bënte 1500 lekë vjetër. Kurse 7 banane bëjnë 2000 lekë. Tani 7 banane që kalojnë 2 oqeane për të ardhur këtu bëjnë 2000 lekë si një misër që e marrin në fushën e Xharrës edhe e pjekin. Tani me që ti fole që është.